Sóc un vial. Vinga a tira. Punya tira. Perdoni. Më bëhet qefi që u kanë emëruar tek ne. Plotësoni dokumentat dhe paraqituni me një herë detyrë. Tani më falni se më duhet për cilë flotë. Miru pafshë. Miru pafshë. Shokomial. Shokomial. Përse keni urdhëruar që këtu udhëtim unë dhe kapiten Alimi të mos bëjmë gjueti pelagjike? Jo vetëm këtë udhëtim, por derisa ta shohim ne të arsyeshme, ju nuk do të gjuani bashkë. Kur dhe pse është marrë ky vendim? Por derisa s'dha rezultat, nuk mund të vazhdojmë. Në gjendin që jemi tani, nuk mund të merremi as me gjueti pelagjike, as me eksperimente tjera. Për çfarë eksperimente e shekini fjallin? Për kërkimin e zonave të rejat peshkimit. Ato dojnë në pristi. I thonë fund gjashmujori e s'jemi mirë me planin. Me i fjallin, të kthejemi sërisht atje ku ishim. Kështu nuk dalim do t'ka gjendja. Si pas jush, çfarë duhet bëjmë? Të përpiqemi më shumë. Jo vetëm ne, të gjithë. Urime, Petrit. Të kemi caktuar zëvëndës kapiten në një nga njët më të njërë. Ju falemderit. Kur do të fillosh? Që sot. Atëhere që lofsh. Unë nuk mund të lejoja që dy nga njët tonët që mbajnë peshën kërësore të planit, të merëm një gjueti që nuk jep rezultat. Po, në rrethet të tjera me gjueti pelagjike, merën disa qifte anijesh. Ata mund t'ja kenë marrë dorë. Tanët jo vetëm që s'kanë rezultat, po mbetën duke grisur dhe tratët. Si do qoftë? Ne nuk duhet të ngurojmë. Nuk po ngurojmë. Borakut veç gjuetis i lejuam të merret edhe me kërkimin e zonave të reja të peshkimit. Mjalë. Përse nuk i kanë dërguar akoma relacionit për realizimin e gjashmujorit? Presim të kthehen edhe disa anije nga peshkimi. Po erdhën ato plot, mbase rregullohet disi gjendja. Sikur ta shtynim një 2-3 ditë. Në asnjë mënyrë. Tani sapo kthehem nga komiteti. Më hoqën vretje për vënesën. Shoku drejtor. Çfarë shoku drejtor? Mos do të na shikollojnë prapë në gazetë?
Borak, kam frik. Çfar frike? Vajza ka gjitha ta doktor te koka. Gjendja është stabilizuar disi, po. Me gjitha të, ajo do të qëndroj e shtruar deri sa të linë. Falem derit, natë në mirë. Natë në mirë. E, u qëtësove tani? Si do qofte ka fëmine pa. Si thua, ta lajmërojmë Hektorin të vinë nga komani? Lajmërojmë. Mirë do të jetish edhe ti. Këtë drejtë, por nuk mundëm. Anija është bërgati për lundrim sot. Ky është Jazimi, brigadier dhe veterani e njës. Të një dedhe? Kryen të detyrin e zëvënd kapitenit. Ta një gjerë dhe ti... Petroja, si, ja ka anda që deti ti ishim bushur i tëri me lëngë rushi. Mos që afro me zigarët ndezur, se merë flakë si vishek zjarë. Habibi, personi më më rëndësije ku i pashit. Shefi klinikës barkologike. Me ty duhet e kesh pa tjetër mirë. Ndryshe... Po, u e po tishtë. Dardani, kërë e motorist? Si e. Helmetë si, dhe maskë në antigaz, ja bëjnë e porosi. Se ka kokën ja standardit. Tani, sa të vi kapiteni, shohim folien tonë? Shohim. Iqe njero qasa. Iqe se të letëson ke e bekuar. Tu një tjeta. Dhe mi se na erdhe në anije. E njohe me ku i pashin? Si urdhëron, kapitan. I kam djemë të mirë. Do të kalojmë bashkë për bukurinë. Edhe unë ashtu shpresoj. Alimin bënim gjyëti pelagjike. Por në ndanë. Po të kishim punuar mirë, nuk do në ndanë të njeri. Ngelim duke grisur tratat. Sepse të gjithë hedhin tratë me kokë të vetë. Nuk ishim suar të gjuanin dy anije bashkë. Një nga të ruar ajo, kapetan. Të tjerët ja kanë marrë dorën. Dhe jo keqë. Do të vish këtu dhe ti me ne? Do të vi. Mirë atërë. Shko në shpje mërë shtë nevojitet për 10 dit. Do nisem i sante në mbremje në orën 7 e gjysëm. Miru ta kofshim. Miru ta kofshim. Kapetan. Shko edhe ti, shko. Mosarot këtë esh në orarin e caktuar. Patë jetër. Ashtu. Ikoll qumë në rrugën tënde. Ikë se, ku tërbon e ra peshkë. Koce? Si t'ju? Aulona më quaj. U knaqe tani?
edhe emrin e ka të bukur, edhe vetë si siren deti është. Ti po më duke sot si një njeri krejt jetë. Se si të duke, nuk e ti. Unë vetëm ajo që kam qenë. Atëherë, përse gjithë kjo ftohtësi? Të kujtohet si më patë e thëmë. Kur të bësh udhëtimin e parë, do të përcjellë gjë në bord të anijes. Për tjetër udhëtim, dhe tjetër anije bëj fjalë atëherë. Si mundet të shkëmbesh profesionin e një kapiteni anije me atë tim peshkatari? Valmora, pse fletë shumë? Të thashtë të mos paraqitesh e në punë. Diqë mund të regulloni me baban. A i ka plot të njohër. Po të kishe pritur ca, mund të të caktoni në një anije tregtare. Në qovë se puna që fillova është largë për fytyrimit tëndë, kur të kthehem, mos dilë të mpresësh. Shoftimin e parë, do të përcjell gjerë në bord të anijes. Çfarë të mundon? Asgjë, asgjë, kapitan. Mos të vjen keq që të saktuan këtu tek ne në peshkim. Jo, jo. Anije këtu... A një atje, kapitan. Bashkë dhe vazhdojmë të kërkojmë zonat reja peshkimi. Po i zbuluam ato, do jetë një gjë madhe. Që kjo? Me siguri kapje! Stop! Stop! U përcop të rata, ku e ke mendje? Mira të ratën, mira ma e shumë përcop! Ç'na bere kështu, more qazo? Në zgjende e shtrata që kemi lartë. Duhet të armatiset. Të armatiset me njerë. Që ndodhi, kapitan? Ka rënë ujt pak. Mire të ratë.
copë që në kam bërë të gjitha. Hajde lule, so kake, zemra lule, piko në gjake. Habib, ha, urlo! Leri lule tani, edhe ti në kishë ndimë shokët. Si urlon, kapetan. Ka zënë kë kapetani ynë, ka për të nëzirë me këpus të kuqe. Apsu të druga ti. Me shlarë si lidhë poqët. Që e vret menjen, kujdesu më mirë të një mosh kapetani në eksperimente që po bënë. Shtërngoje. Ha, shtërngoje. Shtërngoje mërdjallë. Hej, ku e ke menjen? Të janë tharë duartë. Gjazim, u bëga titrata. Ako ma jo. Kapetan, përsërit e batullat do të gjojmë? Pa tjetër aty. Pse pyet? Nuk kemi trat tjetër. Prandaj duhet të tregojmë më të kujdeshëm. Të mos lehtisim. A, kote kjerë, kapetan, kote. Edhe ato dy peshë që zumë, nga të guvave e shkumbeve qenë. Djerësën do të derdi me lekës dhe marim fare. Po ku të gjuhem? Ne po të gjuhem edhe në radio. Edhe anijet e tjera ga 10-15 arka për kalat kanë zemë. Më miraq, se sa të jam tratat në fund tetit. Ne do të aprovojmë këtë zonë. Tani që në erdi dhe Petriti, do të studiojmë më me baza. Ashtë e hegër, por duhet studiuar. Apo jo, Petrit? Një punë e filluar është mirë të qojë dërë në fund, kapitan. Po, po. Duhet studiuar. Do të aprovojmë qoftë edhe si kur të rizikojmë ca. Si thoni djema? Të aprovojmë. Të aprovojmë, të aprovojmë. Po si kur të nëndove një krisë e tjetër. Do të kthehemi në mol pa një kokër peshku. Prandaj duhet të njojmë sa më mirë ata. Që të dim se ku t'jedhim tratat. Shefi nuk të pyet çfarë zonë është reja ke zbuluar. Por sa arka peshke e sjellur? Shefi nuk duhet të mendoj vetëm për sot. Përgjithsinë për realizimin e planit. E mana jama. Përgjithsinë mbajmë të gjithë. Po dhe ne nuk kemi ndonjë përfitim nga këto kërkime. Nuk është ashtu. Nuk duhet menduar vetëm për të sotme. Djalosh, mos na i trego arat. Është rregull kura në det. Qazim. Po të mos kishim punuar bashkë kaq kohë, do mendoja ndryshe për ty. Kapetan! Kapetan! Kërkojnë urgjent në radio! Po, po, Boraku jam. Të dëgjoj neta, marje. Kapetan, Mirela lindi djalë. Ndoshe mirë, mos rrako, foli të morim. Shqiponja, si me dëgjon? Marje. Të dëgjoj, Alip, të dëgjoj mirë, Marje. E që me jetë njatë, kapitan. Falinderit, Alip. Falinderit. Mos rrako, foli e zemë. Shqiponja, një fletë e zërca. Marje, dipshja me jetë njatë, kapitan. Ju falinderit. Ju falinderit. Rëjnit qja, kapitan. Falinderit qja, zërë. Urime, kapitan. Më rofë, kapitan. Ne do të lagim, e? Të lagim. Me jetë gjatë nipin, kapitan. Falinderit. Kapitan, urime. Më rofë. Kapitan. E mërë bërë. Adriatik burë e mërë. Se në këtë ure e mërë e lajmë. E mërë i vezborake që mire i lalindit? Po. I bëra radiogram. U gëzua? Shumë. Kur kthehet? Pas 3-4 ditësh.
Mos do të zgjas më shumë udhtimi? Jo, jo, nuk e besoj. Po ti? Pse interesohesh kaq shumë? Kot, kot. Gjueti e peshkut është punë e vështirë, por edhe ajo ka bukurinë e saj. Kur ty është në thellësi profesionit, do të ndjesh vetë. E po, si kur u freskuam sa, si thua, hymë brenda? Hymë, kapitan. Hymë. Shko pusho. Shërbim të mbarë. Këtu pra, janë batullat. Një lugin në nujore me shumë peshk. Po që të gjuash këtu, ka rezikjet e veta. Se mund të lesh veglat e peshkimit në det. Prandaj duhet studiuar e tërë kjo zonë. Ku mund të gjendet një vend për të këmbyer dy anije me trata lëshuar? E kam nisur punën, po ndjej vështirësi. Do të bëj që është e mundur, kapitan. Mirë flokët, si leshterik. Po fityrë, pse si ka forre? Ja ka këpudrë kotë. Pas ke fjetur akoma? Jo, vla. Ma qakërdi si gjumin e përka. Kush është ajo? Një keqë i egrë. Me zi arrita t'jam zojemë. Si e qojnë? Aulona. Mirëmëngjes, kapitan. Mirëmëngjes, Nadir. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kapitan. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kapitan. Mirëmëngjes, Petro. Do të dëgjojmë sot? Apo do vërtitemi përsëri te batullat? Do të dëgjojmë. Po dhe batullat do t'i studiojmë. Unë nuk e kuptoj se ç'të ka shkrepur në kokë me këto batulla, xhan. Po të kishte peshk aty, do dëgjuanim edhe më parë. Atëre nuk kishim aparatura moderne. Tani kemi. Prandaj edhe do t'i studiojmë. Le t'i studiojnë anijet e tjera. Çkusur kemi ne që kjo të rëndoj mbi kurizin ton? Në fillim edhe mundet të na rëndoj ca. Por pastaj? Pastaj vjen fundi 15 ditët. Unë kam familje. Të gjithë kemi familje. Se cili mendon për të ti? Mere si duashar, kapeta. Po ja ku po t'ave. Por nuk dole mirë këtë radhë. Unë do kërkoj të largohem në një anije tjetër. E po unë nuk po e marrë vesh se ç'po ngjet me këtë kapetanin ton. I është bërë mendja batulla. Kështu do realizojmë planin e. Planin e kemi realizuar gjithnjë. Ai po mundohet për më mirë. E mira jo na shkur peshkojmë. Dhe jo kur janë ndëmi varavinga në përleshteriqe. Po kërkojmë dhe po peshkojmë një kohësisht. E po dy kungu në një sjetëm nuk mbaj. Po afrohet fundi udhëtimit. Ne do shikojmë se do dalim. Ne asnjëherë s'kemi dalë keq. Ndofta kjo ne ka rritur çik më tepër lakmin. Ti lëri fjalë. Petro. Hajde tregullojmë sferat. Si u ka të ndisë kjo punë kështu, nuk po e merë vesh as dreqi. Që kur futi kamit në një shkencetari, mos prit që e tjetër. Ore, ti më pa të thënë se vendin e zvend s'kapitenit, mjali ta pa taksur ty. Ashtu qenë fjalet.
Po ma se kapiteni nuk ka dëgjuar. Vërtet? S'ma mendja. Nuk ka asgjë për të çuditur. Nuk e shikon se natë ditë rrinë bashk? Të të bëjnë gjuhet i me shkencë. Ka që i ditur jetë aji? Sa t'i japë mende dhe kapitanit? Po t'ishte i ditur, nuk e caktonin peshkim. Po në flotën tregtare. Unë nuk jam në një mendje me ty. Sipas teje, ne s'duhet bëjmë asnjë eksperiment. S'duhet kërkojmë zona të reja peshkimi? Nuk them. Por derisa dalim nga kjo gjendje, mendoj që t'i japim më tepër rëndësi realizimit planit. Ato do të realizojmë patjetër. Por dhe eksperimentet nuk do t'i ndërpresim. Atëherë unë nuk mbaj përgjegjësi. Përgjegjësi mbajmë të gjithë, me përgjithshka. Timoni djathës. Edhe pak. Gjithë timonin djathës. I lecime. A gjazim, a u lodhët? Lodhin e njën me tepër, kur shkon mundi dëmë. Pse, si dohë? Shka. Një tjetë. Nuk jo vajtja që mbarë kjo tim, a? Po, nuk arritëm të peshkojmë, a i sa shpresonim. Kishit shqyër dhe tratën të këbatullat. Trata u shqyë, sepse ramë në cektirë. Si do qoftë, batullat nuk dolen ashtu si shpresonim. Për kundrazi, batullat janë një zonë shumë e pasur me peshk. E janë i të tregoj gjurëma të olotit. Nuk e pandeja që do të mbaj ka gjatë më rinë. Do të jemi nëzituar. Që të dy. Nuk e kishim njërë në thellësi njëri tjetërin. Jeta është plot papritur. Sidomos ajo në det. Jeta e peshkatarit të thjesht. Gjatë kohës që ti ishe në det, unë kam menduar shumë. Dhe me ziprisja që të ktheheshe. Ishte ere parë që ndaheshin për një kohë aq të gjatë. Dhe të them të drejtën, e ndi një mungesën të ndër. Me gjitha të, unë them të mos ngutemi. Kam dëshirë të njihem me ty, të të shoh, të dëgjoj. Po ti? Pse më dërojë? Të shtë shtypi. Letë më shtypte. Shtë duhet ty? Të mbi të shepa përgjigja, utaqë. Auliona! Po, po, shoguni. Je sekretar partije dhe duhet i shkojgjitësh mirë të probleme. Pse të vejt dem djersa peshkatarve gjanë? Fol për vete, mos fol për të tjere. Pse? Sepse asnjëri nuk ka ardhur të ankohet. Pa letë shprej dëshirën të punojnë anë një tjetër. Base u vjen rëndë? Jo. Por gjykojnë më tepër se sa ti. Edhe pse janë më të rinë. Petro, ne nuk e kemi të vështirë të shpijem në një tjetër. Po, atë nderonë ty kjo. Kthe unë në një. Thank you.
Kapitan, duhet këm gullni pa tjetër tek batullat. Të gjitha të dhënat për të zonja shumë premtuese. Marka pesh të nxjerë. Shojmë, shojmë. Batulla tuaja. Shkenca. Po s'pëllë ashtu qëtë. Nga ka ndodur dhe tjetër herë. Po shumë arti. Duhet që e për thesi. Petro, sil drugën. Baj kursin 50 gradë. Shqiponia jemi. Ju dëgjoj mirë, Marja. Ku po gjuani? Tek batullat? Si u shkon peshkimi? Kalata e parë, dobet. Si? Flisni me zëtë lartë. Marje. Ndërpriteni me njëherë gjuhet in aty. Po përse ta ndërpresim? Nuk do punoj në një e tjera për plotësuar planin tuaj. Shoku mjallë. Më sëroni se jam shefi flotës. Me përgjigjem për gjithë shka. Urdërin e shefit flotës, ne zbatuam. Me gjithë se ishim plotësisht të bindur që aju nuk ishte të drejtë. Ti, shoku Mjal, nuk në lejove të mbaronim udhëtimin. Ne, por sa kishim përfunduar kontrolin e zonës, kur na detyrove të gjuajmë prananieve të tjera. Pa ndërhyrjen time, ju do kishit zënë vetëm fuqi bitumi. Kurse unë mendoj se mbas një udhëtimi tjetër, ne mund të fillojmë gjuetin me koqe në një zonë të re. Të hedhësh gjithë flotën në gjuetin me koqe, në një zonë të pasuduar, më duket vendimin nxituar. Unë jam i mendimit të shkojnë në gjuetin me Borakun dy shok. Dhe le ta shohim problemin konkretisht në vend. Mendimi i shokut Niko më duket i drejtë. Jam gati të shkoj me Boraku. Gëzuar. A pra? Tu edhe ti gëzuar. Gëzuar. Të uthim do t'ju nërë gjatë. Masollatë? Qëfar? Fotografin, pra? Ua, kë? Unë timin e sola. Ua, që është kjo? Portreti im, pra? Am pa të thënë fytyrë ka fare. Qëm ka e bukur. Ikim tani? Ka i shpit? Edhe ka që në dë njëm shumë.
E bo, këzuar dhe njërë me funda, shef. Zuar. A vaft marë shkenca, shef. A Petrit, si duke në gjurëm të olotit. Dobët, kapitan. Kapitan, kaluan plot 4 orë. Pse nuk jep një urdhën të rejqin të ratë? Tani do jap sinjalin. E, kapitan, e sheh që nuk ngulmoja kot. Mendo se çfarë do të ndodhte si kur të sillnim këtu gjithë flotën. Mos u ngut, shef. Kalata e parë është. Kapitan, mos sikur të dëgjoni më në thellësi. Po, po. Do dëgjojmë më në thellësi. Përse nuk po e ngrejnë tratën? Ndoftë akoma nuk kanë rënë në tufën që kërkojnë. Më vjen keq për kapetanin. U bë kaq kohë që i po mundohet. Asnjëherë nuk kam besuar se në këto ferrishte mund të ketë tufa të mëdha peshku. Atëherë pse ne mundoni kot? Për këtë kam ardhur. Ti japim fund eksperimenteve. Pas 4 ore gjysë u kujtuan të nxjerrin tratën. Të shojmë çfarë kanë zënë. Ha, Pedro, shtua. Sot do të ketë tërmet në balë gjagafia. Do të lagi mirë sot. Jema, merë një arka dhe filoni seleksionimin. E shef, i kënaqo? Me këtë kalatë po. Të shojmë rezultatin e kalatave tjera. Shqiponja ju dëgjon mirë, marje. Nga jug perëndimi parashikohet të ketë fortunal. Merrni masa të ktheheni sa më parë në Porto, marje. Të dëgjova mirë, të faleminderit. Miru ta kofshim. Kthehe për në Porto. Kursi 120 grad. Djema, zitoni të fusti peshku në frigorifer. Na njoftuan se do të kemi fortunal.
Shqiponja, Shqiponja jam. Boraku, të dëgjoj mirë marja. Kapetan, foli drejtorit. Borak, anija të mori ka avari të rënd. Me njërë në kodratin ka të rëdhjet. Ju kuptova drejt. Të mori ka avari të rënd. Të nise me njërë në kodratin ka të rëdhjet. Fedrit, këthe anija në mbrapsht. Dhe jepi me tërë shpesim. Si urdhëron, kapitan. Gjazim, do nxjerri kapjanin e trashë të rimorkimit. Anija Tomori ka avari të rënd. Do të rimorkjoj. Tomori, Tomori, si me dëgjon, marje. Të dëgjoj, dhe të shof mirë barak, marje. Halim, përgatitu të marrësh kapjanin e madh nga ne. Kursin 135 grad. Sirdron, kapetan, kursin 135 grad. Tomori, Tomori, po nisemi. Si me dëgjon? Marja. Të dëgjoni mirë, çdo gjë në rregull. Nisuni. Alim, siguroje mirë kapjanin. Do lundrojmë me qoshen e bashit. Dhe radion mbaje gjithmonë në përgjim.